Vizita historike e Papa Franciskut në Shqipëri po përjetohet në mënyra nga më të ndryshmet. Shkodra është bërë iniciatore një nisme të veçantë. Studioja grafike Lufa Studio po bën të mundur stampimin e disa bluzave me figurën e Papës për të rritur, por edhe për fëmijët. Ideatori i kësaj nisme, Gjon Gjeka, thotë se kjo është një iniciativë private që nuk lidhet me Kishën Katolike të Shkodrës. Duke pas parasysh se vizita Papës është shumë rrallë ndodh për një shtet, për një vend, kena menu që me pas çdo person që do të marrin pjesë në takimin me Papën 21 shtator, të ketë një simbolik të tij. Normalisht ne do doshim që Papa të vinte në Shkodër, por të i pas parasysh që vizita shumë e shkurt, ne kemi menu që tjetë edhe një tip rizgjimit për ose një thirrje për të gjithë ata që kanë dëshirë të marrin pjesë në takimin e Papës, por të kenë edhe një simbolik siç është imazhi i Papës i stampuar në një bluzë. Kjo është një iniciativë krejt private, nuk ka lidhje as me klerin, as me kishën, por është një iniciativë, siç e thash, e linën si ide nga unë, e mbështetur nga një studio grafike, e cila ka marrë përsi për stampimin dhe shpërndamin e këtyne bluzave me një çmim fare simbolik, thjesht me mulu kostën. Pra nuk është një diçka që do të shfrytëzohet komercialisht. Ideatori Gjeka shpreh se kërkesat kryesisht nga të rinjt janë të konsiderueshme për pajisjen e tyre me bluza me figurën e Papës. Deri në këtë moment ne nuk është se kemi bërë shumë reklam apo e kena shfaqur thjesht ato që kam zjarë në Facebook, dhe ka pas vërtet shumë kërkesa, apo ja që mu më bën përshtypja, sepse ka shumë kërkesa nga jugu, jo besimtar katolik, po thjesht të rinj nga jugu, me vjen keq sepse e kena të pothuaj se të pa mundë, në edhe për shkak të kostës e postës, e kena të pa mujtën që t'ja u dërgojmë deri në qytetet e ty në atje. Nërsa në Shkodër ka pas interes, kanë ardhë vetë fizikisht kërësisht të rinj, dhe janë interesu, kanë bërë porosi, ka pas edhe një kërkes paksa dhe veçantë, dhe më përveç atyne logove apo imazheve që ne kemi nxjerrë, me porosi dhe veçanta që dojnë një shkrim emrin e tyre apo diçka të tillë. Papa Francesco do të ketë vizitën e tij historike në Shqipëri me 21 shtator, duke u rikthyer pas 21 vjetësh, kur Papa Gjon Pali II ishte në Shkodër në vitin 1993.